Parada, edhe pjesën e protestës. Nga ju kemi? Ju kemi nga Prishtina apo një vend tjetër? Jo, nga rrethina e Vushtrrisë. Okej. Prej sa veni nis me ardh në protestë? Edhe a jeni lodhë? Apo jo. s'lodhe? Jo, unë vi nga Parisi. Okej. Kam ardhë para 2 dite, po sot kam dalë në orën 10. 20 minuta kam marrë për sërit. Pe Parisit kjo është special për këtë ditë. Special. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Urime. Ku tra klap? Hes ma dën mund të ftohtë, bre. Ua. Se bra mos më lek tash, hajde ka dalë dalet që sa mirë plot qytetar. Urime edhe ty, bukurosh. Urime. Zvicra, Gjermania, Franca. Edhe ky prej Francës u ardha. Që prej Francës. Edhe ky djali i vogël trakla u ardh prej Francës. A i lodh? Ju. A do në Kosovën shumë? Po. Urime pavarësia. Urime. Faleminderit shumë. Live jena për Dukagjinit. Ai po pa i vetë s'po fol trakla, po djali po don me fol. Urime, urime. E po mirë, Fjala e ditës sot trakla, urime. Dojnë me e pa. Hej, për ndryshe, një boni ka marrë pamje të re, vlen me u cek, si çdo 17 shkurt tjetër. Po. Ke kogja e bukur, ku mu pëlqej haloma do me thënë se e bënën këto magnetat me Po, emblemat e UÇK-s, po. Emblemën e UÇK-s edhe ke interesante, më pëlqej një boni.